Mirëmbrëma të nderuar televizionistë të Adrian Neti, ku jemi sërish së bashku si çdo të ënë, tashmë sikurse është bërë traditë për të diskutuar në këtë studio të Adrian Net për tema të ndryshme sportive. Këtë javë ne ja kemi dedikuar futbollit, duke marrë parasysh edhe faktin që dy skuadrat e Superligës shqiptare vazhdojnë ende aventurën e tyre në Europa dhe Champions League. Bëhet fjalë për skuadrën e Kuksit, por edhe për skuadrën e Skënderbeut, e cila është në një rrugë të tetë mbar, duke marrë parasysh faktin që ka fituar në ndeshjen e parë në Moldavi me rezultatin 0-2, një rezultat shumë i favorshëm për skuadrën e Skënderbeut për të kaluar në fazën tjetër të Champions-it, ndërkohë që ndeshja e radhës do të luhet pikërisht në Elbasan Arena gjatë fillimit të kësaj jave. Ndërkohë që skuadra e Kuksit zhvilloi një ndeshje të shkëlqyer në stadiumin Kemal Tafa të kryeqytetit, por fatkeqësisht ndeshja në momentin e Kuksit më të mirë u ndërpre për shkak të goditjes së një lojtari të Legat të Varshavës, polakut, i cili mori një goditje në kokë nga ana e tifozërisë kuksiane. Gjithsesi, skuadra e Kuksit e ka çuar çështjen për në gjykat, ku kërkon një masë të lehtë ndërshkuese, duke marrë parasysh faktin që mund të pezullohet dhe mund të largohet nga ky kompeticion. Për të diskutuar rreth këtyre temave, do prekim një pjesë të utën, një pjesë të dytë, ndërkohë dhe një rezume të përgjithshme të gjithë kampionatit kombëtar të futbollit, i cili pritet të nisë pikërisht në datën 22 gusht. Për të diskutuar rreth këtyre temave, kam dy të ftuar sot, është pikërisht specialisti i futbollit dhe trajner njëkohësisht Kujtim Stafuka. Mirëmbrëma Kujtim dhe mirë se ke ardhur në studio. Dhe Drilon Xhepollari është kolegu im i Telesportit, për të diskutuar edhe ai. Faleminderit Drilon dhe mirë se ke ardhur në studio. Le ta nisim direkt me Drilonin, meqenëse ka edhe pak më tepër informacion zoti Stafuka. Ti bëjmë një rezume të përgjithshme pikërisht të Kuksit, ajo ishte ndeshja më decisive, por edhe ecurisë pozitive të Skënderbeut, sidomos për sa gjatë ndeshjes së fundit 0-2 fituar në Moldavi, ndërkohë që pritet edhe ndeshja e kthimit të Drilon gjatë kësaj jave. Po, Skënderbeu mund të themi që ka hedhur një hap të sigurt dhe shumë pranë kualifikimit. Është një rezultat që t'jep siguri për ndeshja aq më shumë që luhet këtë mërkurë në Elbasan Arena përballë publikut vet. Skënderbeu dëshmoi se është një ekip që ditë zhvilloi luaja shumë të mira, ku arriti mund të kishte fituar edhe më tepër se me dy gola nga rastet që paraqiti. Pra mund të themi që Skënderbeu ka siguruar vendin në Europa League, pasi luan automatikisht nëse kalon turin e tretë, jenë Europa League. Dhe luan play-off për Champions League, për të hyrë në 32 skuadrat më të mira të kompeticionit më elit në Europë. Ndryshe për Kuksin, Kuksi fillovi një ndeshje të mirë, pasi disa incidente me tifozët polak shuhen për këto incidente që zhvillojnë gjithmonë në stadiume të ndryshme ku ata shkojnë. Po ishin një pakicë shumë... Po, një pakicë e vogël, por janë shumë të karikuar, do më thënë, dhe janë me emër, me traditë, do më thënë, për incidentet që ato shkaktojnë në ndeshje të ndryshme. Pati një incident për para se të fillonte takimi me Kuksin, por më pas u neutralizua gjithçka. Ndërkohë me fillimin pati disa, po themi, mosmarrveshje të vogla ose çarje ndërmjet tifozëve, më pas ndeshja vazhdon normalisht. Kuksi po zhvillonte një ndeshje të mirë dhe për fatin e tyre më të keq, domethënë u ndërprek kjo ndeshje. Deri në shënimin e golit të parë gjërat ishin normale, më pas shënon golin e parë Legia Varshavës, aty ndodhë gjithë shka, domethënë tifozët e Kuksit të irrituar edhe nga ky gol, domethënë futbolisti që shënoi golin në një farë mënyrë do shkonte të festonte tek tifozët e tij, por bërë një parakalim përballë tifozërisë së Kuksit, të cilët vërshuan me shishe uji, domethënë goxha shishe uji të hedhur mbi lojtarin, por në këtë rast nuk pati një ndërprerje, nuk pati asgjë, gjithçka vazhdoi normalisht. Pjesa e parë mbyllet pa probleme, në avantazh 0-1 për Legia Varshavës. Në pushim, sepse unë kam qenë në stadium atë ndeshje, kam ndjekur, filluan aty u rrituan më tepër tifozët duke sharë me njëri tjetrin, thirrje nacionaliste, disa që nuk mund t'i kuptoj, domethënë në një ndeshje që luan Kuksi, s'ka pse të jenë këto lloj thirrjesh domethënë.
Dhe, nuk ishte ndeshje ndërkombëtare, le të themi. Po, nuk ishte një ndeshje ndërkombëtare, po luante kombëtarja, domethënë, edhe nuk ishte pse ishte ndërkombëtare këto quhen, sepse i tillë është eveniment, po problemi që nuk luanin dy skuadra përfaqësuese. Po, dy përfaqësuese. Ky ishte thelbi, domethënë. Edhe aty fillon gjithçka, domethënë, shumë sharje ndërmjet tifozëve, gjithçka irritohet, madje në një moment, domethënë, ato tifozët polak kaluan edhe pjesën që ishte hapësira, domethënë, për të ndeshur me tifozët e Kuksit. Aty më ndryrën edhe të policisë, pastaj gjërat u stabilizuan, mund të themi. Nuk ishte diçka aty për mos u stabilizuar, sepse ata ishin një pakicë shumë e vogël. Një pakicë shumë e vogël, tifozët polak, ndërkohë që pjesa jonë ishte pjesa dërmuese në stadium. Ne do jemi ne fajtorë dhe jo, unë nuk po them që ne nuk kemi fajtor, por si kronologjia e ngjarjes, si ndodhi domun. Edhe ato ishin vërtet pak tifoz polak, por ishin shumë të karikuar dhe kishin një energji të jashtëzakonshme. Po, në presion me anë të policisë mund t'i mbajnë në kontroll, duhet të them. Po, patjetër që mund mbajnë në kontroll, jo ata, po edhe shumë më tepër se ata gjithmonë mbajnë në kontroll, pasi përderisa policia merr përsipër të organizojë shefi i klubit, domethënë Kuksi, të gjithë drejtuesit dhe policia bashkë me to marrin përsipër të drejtojnë një ndeshje të nivelit të tillë, atëherë duhet mbajnë përgjegjësi. Pati disa hipoteza që ndoshta edhe nuk mund ishin shkaktuar këto trazira nëse tifozët polak do ishin vendosur mbrapa portës, por si drejtori i stadiumit Eduard Prodani, ashtu edhe shefi i klubit të Kuksit, Jonu Zallaçi, u shprehen që kjo u vendos në mëngjes para se të fillonte ndeshja, domethënë në mëngjes, ku bëhet takimi i parë dhe thuhet që çfarë masash do marrin, ku do vendosen tifozët, dhe menduan që t'i linin domethënë në anësore, për arsye që të ishin më afër dhe të kishin edhe ato pamje përderisa nuk kishte shumë tifoz. Dhe nuk e menduan se do ndodhte kjo ngjarje e tillë. Ndryshe mund të themi pastaj mbas pjesës së parë që gjërat domethënë shkuan goxha keq. Fillon pjesa e dytë, tifozët u qetësuan, ndeshja vazhdon normalisht. Kuksi ishte në momentin e tij më të mirë, shënon një gol mjaft të bukur me një goditje këndi. Dhe tifozët kuptohet që ishin të jashtëzakonshëm, nuk e prisnin këtë, ishte një gol shumë i shpejtë. Por brenda 2 minutash u ndeshkua dhe ndodhi ajo që ndodhi, domethënë që të gjithë nuk e prisnin të ndodhte realisht. Le ta prekim pak më pas këtë pjesën e konfliktit të ndërprerjes së ndeshjes, po le të bëjmë rezume të përgjithshme të pak të ndeshjeve se si u luajt në Moldavi dhe se si u luajt në Tiranë. Kujtim? Për Skënderbeun, ishte nga ndeshjet domthonjë që kam pa unë rallë herë ekip shqiptar domthonjë që të luajë një futboll shumë të bukur. Një ekip në futboll i themi i shkurtër domthonjë, nuk lam hapësira mbrapa dhe luajtëm me një ju kundërpërgjigjem domthonë ekipit vendos që pretendonte domthonë duke qenë se kishte ardhur nga një fitore që kishte bë buj, ndoshta domthonë që ta mbrojë pikërisht skuadrën bullgare të luajë dorë. Po, sepse normalisht domthonë ajo ishte ekipi që vjet kishte marrë pjesë në grup. Në grup të Champions League. Dhe ka qenë në grup me Real Madridit kjo Skënderbeu me dy lojtarët e Kraut, edhe të Alfit Djat Berisha dhe Lativit, të përgjithësi grupi ishte shumë i mirë, por to ishin në veçantë domthonë me shpërthimet e veta. Ndihmon shumë domthonë në organizimin edhe në pjesën e sulmit të Skënderbeut. Pjesa parë për mua domthonë ishte siç është ne kemi në futboll themi që njihen ekipet. Rrezikun dhe ato, nuk po themi, domthonë, por më raste më të bukura kishte krijoi Skënderbeu. Në pjesën e dytë pastaj, duke qenë se u lirun, Skënderbeu zhvilloi një ndeshje nga më të mira domthonë. Dhe e meritoi. Meritoi fitoren. Ndërkohë që Kuksi por Kuksi nuk e kanë pa pjesën e parë, nuk e kanë pa, domthonë, për aq minuta sa pas domthonë, thjesht ishte vetëm incidentet që ndodhin. Unë mendoj domun se e preku dhe kolegu domun për ai tifoz ndoshta ishte ekipet që janë kanë marrë më tepër tifozu. Domun po ti vesh re. Normalisht domun i kanë lanë në terren të madh. Terren të madh domun. Ne kemi shansë të ndër skuadrat më të mira dhe më me emër në Poloni.
Dakor, domthon i lan një sipërfaqe të madhe, domthon duke qenë sepse ishin në problematik, mund të ishin ngushtu. Nuk pritshin incidente të tilla. Po pra, domthon për ne merrem masën nga ana policisë, policia duhet të çojë në organizimin e incidente për këto. Unë kam lexuar edhe më përpara, domthon që pretendosh që kanë tifozëri të jashtëzakonshme, domthon. Pra ne them që pjesa gjysma e tribunës qendrore domthon ishte lënë dhe ato lëvizin, domthon mund të krijoshin edhe provokime. Kurse duke qenë me një cep, domthon, dhe mund të rutin edhe më mirë nga policia. Po nuk mund ta burgosësh një tifozëri aq shumë të vogël sa ishin skuadra tifozëria e skuadrës polake në numër, domthon, dhe ti çosh mbrapa portën ndërkohë që sa. Po jo mbrapa portën, sepse me rregullore 5% sa i bën. Dakor, 5% që mund të qëndrohet aty, po problemi është që policia nuk ka qenë gatë shpirtin e durt dhe organizatorët kanë dështuar në organizimin e ndeshjes. Po kjo është pika kryesore, domthon, që ato do të ndjen. Kjo është për të diskutuar apo se po se nuk është vetëm ndërprerja e ndeshjes, po do merren sanksione shumë të rënda për skuadrën e Kukësit. Mendoj domthonjë që për më tepër numri 1 i skuadrës Safet Gjici ka paralajmëruar dorëheqjen nga skuadra e Kukësit, një skuadër ku investoi për vite të tëra, nuk është pak. Dhe është dëmtuar dhe presidenta kjo domosë. Patjetër, sepse është një investim prej po themi 5 vjeçar i cili ka investuar për të nxjerrë një Kukës kampion. Tifozët të cilët s'kam parë në njërë, po themi, futbol në elitën maksimumi, ato kam parë në kategorinë e parë, jo në elitën në superiore. Dhe aqë më tepër që të shikojnë ndeshjet çdo vit në kupat e Europës. Kukësi ka bërë histori para 2 vitesh, shkoj deri në turin play-off në Europa League, pra mund kishtë të marë pjesë në Europa League, dhe në një farë mënyrë ato duhet ishin më të qartë dhe më të vëmendshme atë që duhet të bëni, sepse vërtetësh masat që kanë marrë drejtuesit për ta organizuar ndeshjen, por fati ka tifozëria, pasi nuk mund ta dënosh ekipin tënd duke hedhur një gur në fushë ose sende ose u pa në pjesën e parë që hodhën ato shishe ujë. Kjo janë absurde, nuk mendohen domosdoshmë ndodhin këto gjëra. Në Londër nuk bëhet fjalë, nëse ti bën një gest të tillë ti nuk hyn kurrë më në stadion, domosdoshmë. Përveç gjobave dhe dënimeve me burg që ekzistojnë. Nuk mund të krahasohemi me Londrën, me Anglinë, por thelbi është që ne duhet jemi më të emancipuar dhe të dimë si të sillemi në stadium. Shifi tani jemi në një situatë shumë kritike. Mendohet që presidenti mund të largohet, edhe nëse ndodh, domthonë, mirë do ishte që mos largoshe, por ka shprehur hapësirë dëshirën ndoshta për të marrë vllaznin për arsye se ka një tifozëri të zjarrt dhe është ajo që e shtyn më tepër. Në një deklaratë të tij pranohet që nëse unë do kisha investuar kaq shumë për vllaznin, edhe do isha në këto, do ishte vllaznia në këtë nivel ku është Kukësi, isha i sigurt që stadiumi do ishte plot me tifoz domethënë. Pa diskutim sepse skuadra e vllaznis ka një traditë, ka histori, patjetër, por skuadra e Kukësit ndoshta ka skuadrën shumë të mirë, por për sa i përket historisë skuadra. Jo, histori nuk ka, por edhe tifoz nuk është se nuk ka kusian. Problemi është se nuk janë mësuar akoma me atë që çdo të diel të shikojmë ndeshjen, do shohim ta ken. Domethënë është një gjë që lindet, nuk është tifozëria e shpërndarë, domethënë Durrës, Tiranë, Bashkon kur kanë neshin Tiranë, sepse edhe në Kukës e shohin vetëm Kukësian, kur luan në Tiranë e shohin rrethin. E shohin më tepër, sidomos kur luan në Durrës, për shembull mbaj mend 10 ndeshje kur janë luajtur Teuta me Kukësin, më shumë kishte tifoz Kukësi se të Teuta, domethënë që është qartë, është qartë. Kujtim si shikon ndeshjet e kthimit, le të themi, për Kukësin nuk është marrë ende vendimi, madje sot pritet që të merret vendimi, por gjithsesi deri në këto momente që ne po flasim nuk ka një vendim konkret, nuk ka. Në fakt UEFA punoi deri në orën 5, domthonë pasdite, në një prononcim të shefit të klubit Jonuz Allaçi, ai ka thënë që dosja ka qenë shumë voluminoze, që ka paraqitur ekipi Kukësit dhe pritet që vendimi të jepet të martën para dite. Mund të shtyhet vendimi apo mund të shtohet? Jo, do të jepet të martën para dite, domethënë për sepse nuk kanë arritur ta zbarin të gjithë dosjen, ka qenë një dosje voluminoze. Drilon, ju keni qenë edhe keni parë këtë ndeshje nga afër, por gjithsesi i marrë edhe gjatë këtyre ditëve me prononcime të shumta me nana e specialistëve që ka folur për këtë ndeshje, çfarë pritet, çfarë sanksione pritet të merren ndaj skuadrës veriore? Gjëja e parë që pritet është që 3 pikshi t'i kalojë Legës së Varshavës, rezultati 3-0 në tavolinë, më pas pritet ketë edhe sanksione, një gjob goxha të kripur, sepse ka pasur edhe disa incidente të tjera, ndërkohë, po përsëritse. Dhe rasti më i keq është që Kukësi të përjashtohet nga kompeticionet europiane për një afat të pacaktuar. Shpresojmë që kjo e fundit mos ndodh, por dy të parat janë mëse të mundshme, domethënë, për ato që ka ndodhur, çfarë janë pamje filmike që janë, të cilat i ka gjykata arbitrazhit.
më saktë UEFA. Çfarë flitet deri në këtë moment? Flitet që do të zhvillohet ndeshja e kthimit, ndërkohë që kjo supozohet. Po, ndeshja e kthimit do zhvillohet. Kjo supozojmë se ndeshja e parë fitohet qoftë edhe në tavolinë nga ana e Legia të Varshavës. Ndeshja e kthimit do të zhvillohet sipas parashikimeve që ka bërë UEFA, sipas kalendarit normal. Po, sipas kalendarit normal, sepse kjo ndeshje është ka përfunduar në minutën, në pjesën e dytë 56 dhe nuk ka më rëndësi tani. 3 pikshi i kalon Legës 3 pikshi. Rezultati më saktë 0-3 i kalon Legës të Varshavës dhe do luhet ndeshja e kthimit, pasi kështu është parashikuar që çdo çift ka dy ndeshje, domethënë vajtje ardhje. Pastaj nëse mund të ketë një mrekulli aty është gjë tjetër që normalisht nëse merr 3-0 pretendon të luhet. Kjo është domethënë, kjo se UEFA i jep 3-0. Domethënë në këto kushte që ne ndodhemi aktualisht, le të themi që skuadra Kuksit ka le të themi për mos thënë fare shumë mundësi minimale për të kualifikuar për punë është mos kesh dënime të rënda domethënë në këtë moment kjo është e rëndësishme që mos ketë një vendim të rënd, mos ketë penalizim për ekipin e Kuksit pasi u pa fati tyre këtë vit në Europë, por e rëndësishme është që mos ketë një dënim kolektiv, një dënim që mos e shohim më Kuksin në vitin tjetër në Europa League, sepse do sillte sankcione të tjera, mund largohej pak më parë, folën për presidentin, edhe nëse largohet presidenti, do ketë një shkryje të ekipit, do ketë largime të lojtarëve. Edhe kështu vijnë gjërat, pasojnë nga tjetra. Dhe është për të ardhur keq, kujtim që skuadra e Kuksit dhe pikërisht presidenti Gjici ka formuar aktualisht një skuadër të shkëlqyer me disa blerje të kohëve të fundit. Marr nga zero dhe ngriti domosdoshmë. Jo, e kam fjalën qoftë edhe për këto 2-3 ndeshje që ka zhvilluar. Ka qenë një skuadër shumë organizuar, le të themi u mund në Qemar Sava, po diti të reagoj në Malin e Zi ku fitojmë rezultat thellë dhe u kualifikua për në këtë raund që aktualisht ne ndodhemi. Por më sa duket në këtë ndeshje përballë Legës së Varshavës jerdhi dhe fundi i rrugtimit të Kuksit. Edhe një rrugtim domthonjë që ishte i paralajmërim, domthonjë duke thënë që me pas kujdes sepse tifozëria e Legës së Varshavës ishte shumë domthonjë e të prondë domthonjë me ato vetët, kjo nga ana e klubit Kuksit ju është bë thirrje domthonjë një javë përpara unë kam bëllë një intervistë edhe presidentin që bë thirrje tifozët që në stadium gjithmonë të jenë të kulturuar, të bërtasin domthonjë, por në kuptim për të dhënë zemër ekipit. Ndodhi e kundërta, mendoj që me këtë që ka ndodhë dhe më dhënë, Kuksi është eliminum, mos ketë dënime një ose dy vjeçare në Kupët e Europës, sepse dhe jetë dënime akoma më i rëndë. Po, Drilon? Kjo është domën, pjesa që Kuksi, mund themi që luajti gjithë shka për gjithë shka dhe mund themi që umbi gjithë shka domën. Sepse ti vërtet umbet një ndeshje, umbet financat, këto të ardhura që vinë nga UEFA për dy kalimet e tureve, këto mund të shërbejnë për të shërbyer borxhin, gjobën e majme që do vendos UEFA. Po kjo është në dëm të presidentit apo jo? Gjithçka është në dëm të presidentit, pasi tham pak më parë që bëri një ekip simpatik, bëri një ekip për tifozët se kishin parë kurrë Kuksin në këto nivele. Dhe përsëri gjithçka që ndodhi tani erdhi prej tifozëve. Nuk mund t'i përgjigjësojmë gjithë tifozët, sepse nuk mund t'i fusim të gjithë në një thes, por rëndësishme është që një që e bëri që nuk duhet ta bënte një gjë të tillë, pasi ato duhet të jenë të kënaqur edhe nëse Kuksi nuk shpallet kampion, edhe Kuksi nëse luan për vendet e Europës, pasi nuk e kanë parë ndonjëherë Kuksi në këto nivele. Kjo është falë presidentit Gjici dhe ata duhet ta falenderojnë presidentin për këto investime që ka bërë gjatë këtyre viteve. Po me sa duket nuk ishte një shenjë falënderimi kjo, një gjest falënderimi ky që pas sepse për një individ Drilon mund të prishim një strukturë të tërë, një skuadër që më shumë vështirësi është ndërtuar për gjatë 5-6 viteve të fundit dhe janë shpenzuar shifra kolosale për ta sjellë këtë Kukës në këto nivele që ne aktualisht e kemi. Po, është vërtet, janë shifra miliona euro që investohen për të krijuar një ekip kompetitiv. Dhe në momentin që ka ardhur koha për ta vjelë atë investim që ti ke bërë, ti ke ushqyer për dhe ke një kujdes për 5-6 vite, vjen momenti që për një gest
Ky ishte fati i keq i Kuksit, i presidentit dhe i tifozve, të cilet janë tifoz të vërtet që e duan ekipin me zemër dhe shkojnë për ta parë ndeshjen dhe për të duar trokitur, jo për të marrë me kundështarin dhe për të hedhur shishe e sende në fush sepse shënon kundështari. Ti duhet ta respektosh edhe kundështarin për gol që bën. Ne kemi parë në ndeshje në kompeticione europiane elit që pavarësisht se janë kundështar, ata e duratrokasin njëri tjetrin në fund kur bën një gol të bukur, kur bën një ndeshje fair play, sepse futbolli mbi gjitha këtë ka duhet të jetë fair play. Prandaj është lojë në fund fundit. Një lojë futbolli fiton një do fitojë ndërsa tjetri detyrimisht do humbi. Dhe patjetër duhet pranuar në të tilla raste edhe humbja, qoftë humbja, barazimja apo edhe fitoria në raste të tilla, por gjithsesi ne nuk kemi mësuar ende me këtë mentalitet me sa duket apo ja. Pak e vështirë, sidomos ndoshta Kuksi edhe historia, sepse gjithmonë historia është e rëndësishme. Sigurisht, tradita, historia, po na i themi që janë me popull me traditë ose skuadra me traditë me histori, sepse kam bërë një udhtim deri në këtë vend që ndodhen aktualisht, edhe ato përgjatë kësaj rruge i kanë hasur të tilla vështirësi që ka hasur edhe Kuksi, por gjithsesi ja kanë arritur të triumfojnë. Dhe fal historisë dhe fal traditës. Kjo është e rëndësishme. Në orarin që Kuksi lujti edhe një ekip Sampdoria me Vojvodinën dhe edhe atje çudia. Domthonjë një fitore e Vojvodinës, por që tifozët domthonjë u joritun me lojtarët edhe me trajnerin, po jo se kishte goditje. Bën veprime të tilla, supozojmë siç bën tifozët e Kuksit. Bilëse presidenti shkoi dhe i falenderoi tifozët domthonjë për atë përkrah që i bën. Por ai kishim mundësi. Dhe ti tarmundash në stadium siç është një skuadër si Sampdoria në fushën e saj dhe me rezultatin kaq të thellë 0-4, një rezultat trupërues dhe në tifozeria prapë reagon me duar trokitje. Po edhe presidenti duke pavarësisht zëmërimit që ka në brenda saj apo ja. Po ndërkohë skuadra e Kuksit duket sikur e ka mësuar fatin e saj tashmë, sido që të vinë punët përveç se sanksioneve që ne urojmë që të jenë sanksione sa më të lehta për skuadrën e Kuksit, sepse vërtet është një mëkat që të marrësh sanksione shumë të rënda sepse në fund fundit drilon nuk është ndodhur në një gjë madhe, ne këto i shohim në stadiumet moderne, qoftë në stadiumin e Barcelonës, në Camp Nou, në Bernabeu të Real Madridit, në stadion të Valencias, në Wembley të Londrës, çakmak dhe shisha uji hidhen në pistë shumë herë. Por masa të tilla nuk janë marrë asnjë, ndoshta duhet komentuar edhe çikë kjo pjesa e vendimin e kishe marrë. Po, realisht vendimi për 5 udhimin e ndeshjes. Është vendimi për 5 udhimin e ndeshjes, është anormal. Nga shefi i sigurisë, jo nga shefi i sigurisë, jo nga delegati ndeshjes, me çka kam lexuar. Së bashku mor me delegatin e ndeshjes, me gjyqtarin, por ishte një vendim që mor shumë shpejt, duke marrë parasysh edhe kërkesën e kapitenit të Kuksit edhe juristëve të cilët mbronin Kuksin, të cilët thanë që ne jemi të gatshëm ta zhbrazim stadiumin, domethënë mos ketë asnjë tifoz dhe ndeshja të luhet. Por ato i kishin marrë vendimin dhe nuk u pranua që të riluaj ndeshja. Ishte një vendim i marrë shumë shpejt dhe menduan që nuk duhet sepse ju vetë delegati holandez ka thënë që ju nuk jeni të aftë ta organizoni një ndeshje sipas rregullave dhe sipas procedurave që duhet të ketë një mbarvajtje, të jetë një mbarvajtje e saktë, mos ketë probleme, incidente të cilat ndodhin dhe ne nuk kemi të gatshëm që ta vazhdojmë të ndeshje. Do është edhe stadiumi nuk i përmbush kushtet. Jo, nuk ishte. Nuk është pjesa e stadiumit, por realisht të marrim këtë pjesën e parë kur shënua goli dhe që të gjithë vërshojnë me shishe me ujë sepse bëri gol kundërshtari, kjo mund duket absurde. Jo, se të është të jetë një shishe, të jetë diçka, hajde po bëjmë një syqor, por aty ishin më shumë se 10, 12 shishe, domethënë që të gjitha Bilon, nga dy dyre kanë hyrë njerëz, domthonë slejon bidonet e ujit. Realisht po, pra, por në rast se do lejushën edhe bidonet e ujit sepse ka qenë kulmi i vavës, domthonë kam qenë stadiumin 40 gradë, nuk është se më drejtë. Nuk kanë 20,000 vetë. Po bidoni nuk është se shishet e ujit nuk është se të nuk ka rëndësi. Po problemi është tek të gjestet. Patjetër, po rregulli i UEFA-s nuk ka u dëmtove shumë, dëmtove pak apo s'u dëmtove. Rëndësi ka që ti hodhe në fush, hodhe një send që nuk lejohet të hidhen në fush dhe për këtë edhe një monedhë të erdhësh ti dënohesh. Dakor, mund të merrem masa mbas ndeshjes, po ndërprerja e ndeshjes ishte anormale. Ndoshta mund të ishte pas. Nuk është normal të ndërpres ndeshjes, ndërkohë që vetëm pak muaj më parë, pikërisht në Beograd, një situatë edhe na thanë lutje. Situatë lufte përpara kësaj që ndodhi në Qemal Safa dhe ndeshja aty tikson gjyqtari kryesor i asaj ndeshje, anglezi, ndeshja vazhdonte sërish ndeshjen. Ndërkohë që pati edhe dhunim fushë. Patjetër, po është edhe kjo fatkeqësia që kanë vendet e vegjël, domethënë që janë gjithmonë çik shihen me një sy
pak më inferior se ekipet e tjera. Ndoshta ka ndikuar edhe ajo fitoria e jon kas nga UEFA. Ky patjetër telefon. Ky vendim mund t'i kenë zeur shumë. Dhe shumë çfarë do të thonë, edhe ne ose ne shkojmë delegat, domethënë unë shkoj delegat e këto rregullat para i dim, domethënë normalisht ishte ti që ti rasti si mund të vetë provohet. Ku do ishin njerëzit? Numër 1. Largoheshin tifozët. Kështu kanë ndodhur. Po kjo nuk ka asnjë lloj problemi për të ndërprerë ndeshjen apo. Po, të ndërprerë ndeshjen. Them normalisht është ajo nuk di edhe nga ka ardhur. Domthonë, pse s'ka kamera që nuk është fokusuar. Po gjithsesi përsipër kanë marrë një grup normalisht organizatorë nga Kosova apo nga Dilon. Kjo është nuk jam i sigurt për këtë pjesë, por nuk jam i sigurt domthonë, është sepse akoma nuk është vendosur e morje kush e hodhi domthonë, e rëndësishme është që është fatoruar ekipi i Kuksit, tifozëve kuksian. Një gest as pak sportiv i cili e çoi Kuksin, po themi, në umner. Shpresojmë që vendimi i UEFA-s mos jetë me sanksione të rënda kundrejt Kuksit. Ndërkohë le të prekim pak Skënderbeun, pasi ajo është më e rëndësishmja për ne edhe ecuria e skuadrave. Për Kuksin thamë që është në fund të rrugës së vet, sido që të shkojnë punët, Kuksi është me mundësi minimale. Ndërkohë që Skënderbeu ka fituar rezultatin 2-0 në Moldavi dhe ka ndeshjen e kthimit, sa mundësi ka Skënderbeu ta kalojë këtë turn drilon? Skënderbeu i ka të gjitha mundësitë në xhep. Nëse duan mund ta fitojnë ndeshjen, kanë treguar që din fitojnë ndeshje edhe më të rëndësishme. Me jo vetëm në ndeshjen që zhvilluan në Moldavi, por në të gjitha ndeshjet që kanë zhvilluar në Champions League këtë sezon, kanë zhvilluar performanca mjaft të mira, edhe atje ku kanë humbur. Kjo tregon një pjekuri të ekipit të Skënderbeut, tregon një pjekuri të lojtarëve, Berisha, Latifi i shkëlqyer, Shkëmbi gjithashtu, Sali erdhi shumë vonë në ekip, por u ambientua shumë shpejt me ekipin dhe është lojtari më i mirë me 4 gola në Champions League. Ka treguar që është Josa ka bërë një ekip shumë simpatik, ka lojtarët, ka ruajtur kontingentin, ka marrë siç pati deklaruar që në fillim të pjesëmarrjes në Champions League që do marrim lojtarë vetëm atje ku ne na intereson dhe do jemi me pikatore. Dhe ka rezultuar e tillë që ekipi që ka është një ekip kompetitiv dhe shpresat dhe të gjitha janë që Skënderbeu të marrë pjesë sepse në Europa League matematikisht e ka siguruar, domethënë. Do luaj play-offin. Jo, matematikisht nuk e ka siguruar. Është një rezultat 2-0 praktikisht, po praktikisht. Okej, po e lejmë matematikisht, por praktikisht e ka siguruar, domethënë. Pasi 2-0 në fushën kundërshtare është një rezultat shumë i favorshëm dhe i golit shënosh në Elbasan Arena që besoj se ka të vështirë për ta shënuar. Tregon që Skënderbeu është shumë pranë ëndrrës së ekipeve shqiptare, domethënë sepse asnjë ekip më parë nuk e ka realizuar diçka të tillë. Financat do të jenë shumë të mira për ekipin korçar, nëse hyn në Europa League, 3 milion euro shkojnë në arkat e klubit dhe nëse mrekullia realizohet, kapiteni Blendi Shkëmbi pati deklaruar pas ndeshjes, domthonë fitores, që Oreksi vjen duke ngrënë, duke treguar se Oreksi është i madh dhe shpresojnë ty në Champions League në fazën e 32 ekipeve më të mira. Kjo do ishte një gjë shumë pozitive, sepse edhe financat do përmirësoheshin ndjeshëm dhe do shikonim një ekip kompetitiv jo vetëm për këtë sezon, por edhe për sezonet e tjera në vijim, pasi me 14 milion euro nëse hyn në Champions League. E ndërkohë që mundësit i ka, por gjithsesi unë do doja të prekja edhe pak skuadrën Moldave, një skuadër me dy fytyra, le të themi. Tjetër ndeshje zhvilloi me Lugodoresin, ndërkohë që tjetër ndeshje zhvilloi me Skënderbeun dhe pikërisht kur të gjithë prisnim që skuadra moldave kishte superioritet ndaj Skënderbeut, por atë me atë që u pa në fushën e lojës duket e kundërt apo jo? Patjetër, Ludogorets kur ra në fillim shorti, u duk si një ekip shumë kompetitiv, një ekip goxha e vështirë dhe marr parasysh se po ndërpresë të faktin që pati një turi pozitive për gjatë sezonit kaluar. Po aty do dalëm sepse sezonin e kaluar luajtin Champions League, zhvilloi ndeshje të një niveli të lartë, luajti me ekipe si Real Madrid, Liverpool, Basel, duke arritur të marrë një barazim Liverpoolit, Rafi Baselin, zhvilloi ndeshje mjaft të mira me Realin e Madridit dhe ishte një ekip goxha i vështirë dhe u pa që një rival që nuk mund të kalojë lehtë. Por situata ndryshoi, Ludogorets po themi që ndryshoi financa, ndryshoi goxha një pjesë të mirë nga ekipi dhe është ky ekip që është aktualisht. Milsami bëri lojën e saj, zhvilloi ndeshje të mira duke arritur fitore në të dyja takimet me Ludogorets
Dhe në fillim u mendua se do ishte një ekip goxhaj vështirë për Skënderbeun. Por në fakt fusha tregoi diçka tjetër, tregoi që Skënderbeu është më i mirë, ishte më i mirë se kundërshtari në bazë të lojës, duke parë lojën që ekipi bëri, ishte shumë i mirë në mbrojtje, në stulm, në çdo aspekt ishte shumë i mirë. Jo sa e kishte përgatitur mjaft shumë atë takim. Ishte një skuadër e mirë organizuar, por gjithsesi rezultati 0-2, ky rezultati te di favorshëm për Skënderbeun, kujtim nuk u priste në fillim takimi. Po tash ishte domthonë presidenti i Milçami domthonë fokusohej shpesh në televizor, sepse si duket Skënderbeu domthonë e kishte marrë të lehtë në jetën me Skënderbeun dhe ndoshta nuk i dolën ato llogaritë veta. Tash Skënderbeu po ta shohim domthonë ty nga kampionati nga fundi domthonë që zhvilloi neshet e veta shumë mirë dhe e ruti këtë formë edhe në këtë periudhë që përgatitesh për në edhe suksesi i teknikut Josa është pikërisht fakti që nuk bën rotacion në skuadër. Nuk bën vetëm goditje atje ku lojtarët i duan. Në futboll, rezultati 2-0 ne që merrem me këtë punë është rezultati më i keq për një ekip sepse një gol i kundërshtarit të vën në vështirësi, sepse ai kërkon tjetër. Megjithatë 2-0 dhe duke llogaritë që me dy fytyra siç tha dhe ju, ndoshta kthehen fytyrën këtu. Domthonë një ekip që Skënderbeu. Megjithatë, unë duhet të bëj 3 gola. Jo sa gjithmonë është teknik domthonë që asnjëherë nuk është i kënaqur dhe gjithmonë mendon më të keqen. Kështu që mendoj se nëse do të jetë drejt një barazimi duke ruajtur balancën e librat, kështu që mendoj që do ta kaloj Skënderbeu do ta kaloj. Pastaj me turin tjetër është vështirë domethënë me ekipet që kanë. Cilat janë skuadrat që mund të përballen me Skënderbeun në rast kualifikimi me skuadrën moldave? Janë disa çifte. Praktikisht janë ekipet më të forta se Skënderbeu, kjo asnjë nuk diskutohet. Kjo shikohet në bazë të koeficientëve. Skënderbeu është me 5700 pikë domun, diçka e tillë. Edhe është në kuotën më të vogël ke ekipet e fundit. Mund ndeshet me Bazelin, mund ndeshet me Partizanin e Beogradit që ka koeficient pak më të vogël se Bazel, por janë ekipet të një niveli ndërkombëtar, pasi kanë histori në Champions League. Kanë histori, Bazeli merr pjesë pothuajse çdo vit, si Bazeli janë edhe shumë skuadra të tjera. Pra është një short i vështirë, por asgjë nuk është e pamundur. Në këtë fazë Skënderbeu ka treguar se asgjë nuk është e pamundur, duke zhvilluar futboll cilësor, ka arritur të marrë rezultate të mira. Dhe kjo është vjen fal punës së madhe që ekipi bën në stërvitje. Por për këtë takimin me Milçami në Elbasan Arena, Josa ka edhe disa probleme në mbrojtje. Kur është përcaktuar për të luajtur këtë ndeshje? Të mërkurën në mbrëmje. Problemi i parë është Renato Arapi, i cili është ndeshkuar me 3 ndeshje pezullim. Ndërkohë Tefik Osmani vazhdon akoma fazën e rikuperimit, pasi është i dëmtuar, stopi i tij është i gjatë. Dhe është shihet një pengesë, domethënë mbrojtja, pavarësisht se në ndeshjen e kaluar Skënderbeu nuk paraqiti probleme në këtë fazë, por është shumë e vështirë sepse janë dy mungesa, janë dy lojtarë titullar dhe shumë të rëndësishëm për formacionin e Josës. Skënderbeu ka hyrë në mercato, pati kërkuar Osmani, mos gaboj, dhe Arapi. Dhe Arapi nuk luajtur as ndeshjen e vajtjes. Po pra, këtë thash që se kanë luajtur as ndeshjen e vajtjes. Jo, nuk kanë luajtur. Skënderbeu ka qenë pak ta dy lojtarë në ndeshjen. Po ka qenë pak ta dy lojtarë, ishte zhvillovi ndeshje të mira, por është një problem për Josën sepse ti vërtet mund të zhvillosh një ndeshje edhe dy ndeshje. Por ne tani po marrim të mirëqen që është pjesë në Europa League, në fazën e grupeve të Europa League. Dhe ti je në fazën e grupeve në Europa League, shikojmë ekipet. Nuk e kemi luksin që të mund lojtarë. Ekipet e tjera kanë dy formacione dhe janë lojtarë të gjithë titullar. Ndërsa në një formacion kemi titullar. Skënderbeu është ekip kampion, ka dhe disa lojtarë më të mirë, pasi gjithmonë ekipi kampion mendon për më gjatë. Por thelbi është që duhet ndë investime të tjera, pra Josa ka kërkuar vet, kërkoi në fillim Bulkun, por trajneri i Tiranës Shkëlqim Muça nuk e lejoi të largojë për arsye dëmtimi ose ishte dëshira e tij që mos largohej, domethënë pasi të kryente fazën përgatitore me ekipin. Kështu që është një ekip i vështirë domethënë. Mundësit, sepse mundësit vërtet janë reale, por duke pat parasysh këto mungesa, domethënë gjërat fillojnë edhe ndryshojnë. Sepse nëse nuk hyjmë në mercato, për Josa kishte kërkuar një mbrojtës, por ende nuk e dim se cili do të jetë zëvendësuesi. Tofik Osmani ishte i që ka luajtur me Kavajën,
një mbrojtës i gjatë kosovari. Jashanica. Jashanica. Ai nuk luajti domthonë keq. Jo, ai është një mbrojtës shumë i mirë me perspektivë për të ardhur, por po marrim të mirë që këtë pjesën që nëse Skënderbeu është në Europa League dhe mundësit janë shumë reale, atëherë është e vështirë që ky ekip të sepse do ndeshësh me ekipe të një niveli të lartë. Domthonë edhe që ti të pretendosh, të arrish të pretendosh, synosh fitore, duhet një grup akoma dhe më shumë lojtar. Ky është e thelbi. Është qartë. E ndërkohë që kemi zavruar këtë pjesë të parë për dy skuadrat e superiores të cilat vazhdojnë aventurën e tyre në Europa League dhe në Champions League, ndërkohë që le të prekim pak edhe Teutën. Teuta është kthyer në Bullgari atje ku zhvilloi fazën përgatitore për 20 ditësh në Bansko të Bullgarisë, një vend malor atje ku tekniku Magani dhe skuadra janë ushtruar maksimalisht për të përgatitur për kampionatin dhe për kupën e Shqipërisë, pra për sezonin 2015-2016, i cili pritet filloj pikërisht në datën 22 gusht, ndeshën e parë të UTA do të luajmë kundra Flamurtar, një Flamurtar tejet i organizuar mirë dhe ndër të tjera ka bërë dhe disa goditje përgjatë këtyre ditëve të mërkatës. Ndërkohë, si e shef skuadrën e të UTA-s, Drilon, maj sa ke parë dhe me këto ndeshje të cilat ka testuar skuadrën Magani? Realisht janë ndeshje që të shërbejmë për ta parë ekipin si do sillet gjatë kampionatit dhe për të vërtetuar nëse ti ke nevojë për mblerje lojtarë të rinj në grup. Realisht Teuta ka zhvilluar performanca të mira, ka arritur të fitojë, ka marrë barazim edhe ka humbur. Por këto nuk në këtë ndeshje e rëndësishme më pak është rezultati, pasi nuk ka rëndësi rezultati, rëndësi ka performanca e lojtarëve dhe lojtarët të ambientojnë me njëri tjetrin, të kolaudohet skuadra. Gjatë kësaj periudhe trajneri ka ofruar Magani së bashku me presidentin kanë ofruar në ekip lojtar cilësor, të cilët pritet të shkëlqejnë këtë sezon të ri me Teutën. Ku dihet objektivi i Teutës këtë sezon janë Kupat e Europës. Por gjithçka pritet të shikojmë, domethënë pritet edhe dy goditje të tjera. Ka ofruar lojtar cilësor, ka ofruar Shetën që zhvilloi një sezon mjaft të mirë me Laçin, pavarësisht po të shkëlqyer ku u shpallë fituesi i Kupës së Shqipërisë. Pavarësisht se mosha e tij është i ka kaluar të 34-at, por kondicioni i tij fizik është mjaft i mirë. Gjithashtu ka ofruar një sulmues kosovar, ka ofruar Gashin, ka ofruar gjithashtu Maganin, një mbrojtës krau të djathtë mjaft të mirë. Pra ka bërë disa Viktor Kuka. Po, Viktor Kuka, kosovari. Mbrojtës i djathtë. Pra ka bërë disa një lojtar shumë i mirë. Po, disa goditje mjaft të mira. Megjithatë këto ngelen për të parë, domethënë këtë sezon është edhe këtë javë triangularja ndërmjet Partizanit dhe Frozinones. Në cilat do të zhvillohet, kur do të zhvillohet turneu? Do të zhvillohet turne Qemal Stafa. Është një kompeticion zhvillohet për herë të parë, është një mundësi e mirë për të parë skuadrat në gjendjen që janë dhe është diçka interesante që të filloj sezoni me një trofe të fituar. Po më e rëndësishme kjo është që shikohet më tepër italianët shkojnë dhe si mundësi të mirë për merkato, pasi mund të bëjnë edhe binjakzime, shkëmbime lojtarësh, uazime. Është një mundësi e mirë për ekipet shqiptare. Si e shikoni këtë kompeticion këtu? Durrësi gjithmonë Teuta vjen këtë sezon me atë teorinë domthonjë që lojtarët kanë trampolin për ekipet tjera domthonjë. Nuk them që do ketë pretendime, sepse dhe normalisht ardhja e Shedës gjithmonë është sepse kur morim lojtar të ri, gjithmonë duhet një lojtar i vjetër mbrapa për të rujt. Për të rujt shpatullën atë pra. Mendoj që nuk do ke. Në Durrës është problem ardhja, domthonë presidenti duhet bëjë të vinë tifozët. Numër 1 që i mungojnë kaq vite Durrës, domthonë. Sepse duke mos pas ekip pretendent, Durrësi është gjithmonë tifozi i Durrës ka qenë gjithmonë kur ka pas ekip skuadrës. Dhe kështu që mendoj që është problem domethënë. Ne u mësuam këtu në Durrës me lojtarë të ri, po që to deri këtu na çojnë domethënë. Vjen fundi i kampionatit, do jemi apo do jemi. Kështu që mendoj që nuk mendoj që do ketë ekip konkurues. Konkurues themi për Kupat e Europës apo jo? Po, gjithmonë. Për të paktën katër vendet e para. Ke ky nivel pra, deri këtu ke ky nivel domosdoshmë. Ndërkohë që kampionati pritet të jetë shumë i vështirë, duke marrë parasysh faktin që Flamurtari po bën një skuadër mjaft cilësore me emra të mëdhenj, 2-3 lojtarë me ndër më të mirë të kampionatit
skuadra e Flamurtarit i ka tashmë në gjirin e saj, por gjithashtu edhe skuadra e Kuksit, ndërkohë që pritet vendimi, por gjithsesi ne e shohim atë skuadrat me atë që ka arritur deri në këtë moment, me atë merkato që ka bë. Skuadra e Tiranës gjithashtu ka bërë një merkato deri diku të pranueshme, që ka ndryshuar pagina gjithashtu, do kemi një Tiranë tjetër, Partizani nuk do të jetë më Shpëtim Duro, do të jetë Sulejman Starova, një tjetër skuadër, një tjetër organizim. Skuadra e Skënderbeut është skuadra e cila nuk është se ka ndryshuar fare. Me dy fjalë nuk i konkurrojmë dot. Nuk i konkurrojmë dot këtë grup ekipësh që ti i përmend, domthonë me këtë ekip që ka formuar domthonë Teutën, nuk është se do jetë kompetitive. Nuk 5-6 vendet e parë. Jeni skeptik apo stafuka? Jo, unë nuk është se e kam djeg rregullisht sepse zakonisht nuk ndodhem ditë diele ose shtunën kur lunë të huta. Edhe kam pa rradhë edhe në televizor. Por që gjithmonë është kriju ideja bindja ke njerëzve që ekipi të hutës me lojtar 3 domethënë është thjesht një trampolin i lojtarëve domethënë. Nuk është se do jetë pretendent. Ndërkohë që pjesa tjetër e skuadrës qoftë edhe tribuni apo edhe bylisti Drilon janë duke bërë merkatot... Po janë duke afruar lojtarë cilësorë. Cilësorë, të cilët bëjnë diferencën, janë lojtarë të afirmuar tashmë pranë superiore. Në superiore, dorë 5-6 lojtarë du t'i kesh dhe më dhonë me emër, që të t'jesh edhe t'jepet dora një lojtarë i tri. Por duke qenë se shumica 80% janë lojtarë, dhe më dhonë t'arë dhe tri, dhe më dhonë, mendoj që nuk do jetë në ato nivele. Ka shikon një tre skuadrat e para, kujtim? Nga zhvillimit e funit, dhe më dhonë, Korça është e para, Bilis Korça është në ato nivellet, dhe më dhonë, sa që ka të drejten edhe t'ja heqi kundështarit, lojtarin e mirë, ta transferoj vend tjetë, dhe më dhonë, deri këtu me bugjetin që pretendohet. Partizanin, më Vlorën, Kuksi, Tirana, do t'jenë gjithmonë këto, do t'jenë ekipet pretendente. Cilat janë pritshmërit, Drilon, për këtë edicion të ri futbolistik 2015-2016, cili do të nisin në datë 22 gusht, me ndeshjet e kampionatin të kombëtar të futbollit? Merkato nuk është mbyllur akoma, pritën afrimet e tjera, por mund të themi që skuadrat kryesore kanë kompletuar grupin, sidomos ato që kanë marrë pjesë në Europa League apo Champions League si Skënderbeu. Skënderbeu është i kompletuar. I vetmi dyshim mund tjetë Sali nëse do rri, apo do të largohet. Ndryshe, Partizani ka pasur një grup solid, pati disa ndryshime me ardhin e trajnerit të ri, është larguar kapitenin në GP drejt Flamurtarit, një ndër lojtarët më të mirë në Shqipëri për pozicionin e ti. Pritet ka marrë një sulmus mjaftë të mirë, si Gjevajr Sukaj, por ndoshta ka çaluar disi në mbrojtje, ndoshta krau në majtë largimi Cëculit, me gjitha të mund të ketë një afrim tjetër. Ka një bërshlik shumë të madha, po ja. Është afruar një lojtar, do më thënë, por me gjitha të shifet si një repart ku duhet të përmisohet për sëri. Ndryshe për Flamurtarin, por Flamurtarin jo vetëm këtë sezon, edhe vjetë ka zhvilluar një sezon, do më thënë, merkato e mjaft intensive, ku ka marrë lojtar mjaft cilësor, lojtar më të mirë, por ndryshe ishte në fushë, nuk dhan atë që pritej dhe pati sanksione, largime të shumta. I trembesh një tjetër anomali në Vlorë këtë sezon? Nuk besoj, por çdo gjë, prandaj është kjo pjesa që ekipet zhvillojnë këto fazat përgatitore, të cilat nuk janë të rëndësishme fitoret apo rezultati, por rëndësishme është që ekipi të konsolidohet. Po, të konsolidohet. Konsolidohet një lojtar njëri me tjetrin, por nga emrat që shikojmë që ka marrë Flamurtari, ka bërë një ekip cilësor, ka një trajner me eksperiencë, i cili ka fituar edhe titullin në Shqipëri me Skënderbeun, polaku Lëv. Dhe besoj që do jetë një ekip pretendent për, ndoshta jo për titull, po për kupat e Europës patjetër, por është gjithmonë 4-5 ekipe në të paktën këto vitet e fundit luajnë për kampionat në Shqipëri, por Skënderbeu këtë sezon është më i favorizuar sepse është ekip kampion për 5 vjetësh, luan në Champions League akoma, domethënë vazhdon aventurën, dhe me ato që tham pak më sipër që është ka garantuar pjesëmarrje në Europa League. Kampionati shikohet si diçka, domethënë, jo aq e vështirë për t'u arritur sërish triumfi, domethënë. Tirana ka bërë një merkato deri diku të mirë, ka pasur afrime largime, kërkojnë një sulmues rrace, i thonë, por akoma nuk kanë arritur ta gjejnë atë që ka nevojë.
Edhe këto janë, por me gjitha të merkatu është apur, dhe më pritet e ndryshimet të tjera, për të parë si do jetë kampionati. Po me këto afrime dhe me këto lojtarë, dhe më deri tani, besoj që Skënderbeu është favorit. Ndërko që ju thoni Skënderbeu është favorit, por pjesëmarja në evenimente të tila e në evenimente shumë të mëdhaja për skuadrat të nivelit të Shqipërisë, sepse ne kemi një skuadrë e cila përbohet nga një grup shumë i vogël futbollistësh, të cilët ti mund të aktivizosh dhe për të luajtur të barabartë në kompeticionin e Europa Ligës, ndërkohë që do ketë një tolerim përsa i përket ndeshjeve të kampionatit, apo jo një lodhje, një dëmtim, lojtarët do të jenë. Po, është kjo që unë thash pak më sipër që mund të luash në tre evente njëkohësisht, në kupën e Shqipërisë, kampionat dhe Europa League. Po patjetër. Për një skuadër si Shqipëria kampione, sepse nuk po marrin Barcelona, Bayern Munich apo Real Madrid. Po patjetër, edhe ekipet tjera kanë vështirë si Baseli apo Sporting Lisbon që nuk është se kanë luksin që të paguajnë lojtar mjaft kvalitativ edhe që ti kombinojnë domethënë lojtarës të ulur me por Skënderbeu ka një kontingjent mjaft të mirë, megjithatë pritet të ketë duhet të ketë edhe disa afrime të tjera dhe besoj që presidenca do i realizojë këto afrime, por misioni i Skënderbeut është e rëndësishme që të marrë pjesë për të parë në Europa League. Pastaj gjërat si të shkojnë domethënë vërtet është ajo që Oleksi vjen duke ngrën, por e rëndësishme është që ty mirë të shkojmë historinë. Kjo është e rëndësishme si fillim. Pastaj rezultatet vijnë nga puna, nga lojtarët e rinj janë më të motivuar. Skënderbeu nëse hyn në Champions League mund marrë pjesë edhe me 19 vjeçarët në Champions League-ën për të rinj, domethënë. Pra është një arritje për futbollin shqiptar. Sigurisht. Ndërkohë, presidenti Skënderbeu është trembur jashtëzakonisht nga ngjarja e ndodhur në Qemal Stafa në përballjen me Kuksin dhe i paralajmëron tifozët e skuadrës tij që të ruajnë qetësinë dhe të sillen mirë në shkallët e stadiumit, duke mbështetur skuadrën, po jo të do të ketë madhe siguri për konflikte. Patjetër që i trembet takë do një ndëshkimi. Edhe mund të trembet. Rezultati 3-0 në Elbasan Arena për skuadrën kundërshtare do të jetë në erë sezonin. Nuk mund ta mendojmë gjë të tillë, po mund të jetë po gjithsesi. Tifozët të gjithë janë të askush nuk e mendon të atë që do ndodhte që Malstafa, por fakti tani që ndodhen. Po në fakt ajo që Malstafës unë po jo, Kuksi ishte përsëritës domun. Po. Edhe unë vërtet vetëm për një goditje të një lojtari, një ta gjë mundodhin në Elbasan Arena, ndërkohë që nuk besoj pse nuk ka arsye pse të ndodhin si fillim, sepse Skënderbeu i ka hedhur rapat 1-1, ka zhvilluar ndeshje të mira, tifozët janë të kënaqur me këto që ka bërë ekipi deri tani, ka arritur një fitore në fushën kundërshtare që mund të themi ishte historike, pasi kur nuk ka fituar. Kualifikim, edhe për një kualifikim, nuk ka pse të ndodhi diçka e tillë dhe pse ta mendojnë një gjest të tillë as pak sportiv. Dhe përveç kësaj, duke marrë parasysh, edhe tifozët e Kuksit duhet ta dinë edhe të ishin të qartë, sepse ne sapo morëm një 3 pikësh nga Kasi. Dhe tregon që pavarësisht se UEFA nuk na e dha atë që merituam, na e dha gjykata arbitrazhit sportiv në Lozanë, dhe tregon që drejtësia do vihet në vend. Dhe këta duhet ta dinin, të ishin sigurt që nëse ti shkel dhe je kundra rregullave, atëherë ti do dënohesh. Kjo është logjika, domethënë. Por unë nuk besoj që kjo gjë të ndodhi në Korçë, absolutisht. Kishë edhe 3 pikë që morëm ne i shtrenjtë, se thë 100.000 euro një pikë. Kështu i binë, domethënë. Kush e mbaste me para këtë punë? Jo, nuk është thjesht, domethënë për buxhetet që kemi ne, domethënë, edhe duhet të llogarizojmë. Nëse dolën pak të kontarja, bësh aka kujtim. Meqenëse dolën pak të kontarja, ka ngjerrë vetëm një muaj drilon, dhe skuadra do të përballet në një ndeshje të rëndësishme, do të udhtojë në drejt Kopenhagenit për të luajtur përballë Danimarkës në ndeshjen e kthimit. Si e shikon skuadrën e Debiazit në praktikë kësaj sfide? Shkurtimisht, pastaj e kalojmë fjalën edhe kujtimit. Duke patur parasysh performancat e fundit që ka zhvilluar. Nuk ka filluar ende kampionatet, le të themi dhe forma e lojtarëve nuk duket akoma sepse janë me ngarkesë sipër, por zhvillojnë fazat përgatitore me skuadrat respektive dhe nuk janë gati. Disa po fillojnë me fazën përgatitore, disa tjerë kanë filluar në kampionate respektive, disa marrin pjesë në Kupat e Europës, por mund të them që performancat e fundit që ka zhvilluar kombëtari janë vërtet mbreslënëse, ka zhvilluar performanca të jashtëzakonshme, lojtarët vinë gjithmonë në rritje. Po të shikojmë edhe këtë gjatë kësaj merkado, e lojtarët e kombëtarës kanë shkuar në ekipe elitë, dhe kjo do thotë që janë më afër ëndrës për ta bërë realitet. Ndaj Danimarkës nuk dihet sepse ka goxha kohë, shpresoj mos ketë dëmtime të lojtarëve, por gjithçka mund të ndodhi domethënë. Është një ndeshje që
i ka të treja rezultatet, ne do jim për të dhënë më të mirën, pasaj të shohim çfarë do marrim. Kemi 4 ndeshje rresht brenda muajit, paktën. Kemi ndeshje të vështira, ndeshje që vendoset fati i kontares, por të presim dhe të shohim. Kujtim, Debiazi, Debiazi tremësh më tepër lojtarëve titullar që nuk kanë gjetë akoma ekip, me çka kam lexuar domun. Edhe duke qenë se edhe nisha është afër, është pretendenti kryesor që ne sulmojmë, kështu që mendoj që do të gjithë bateritë do shkarkohen atë ditë domun, sepse ne na lëvizë edhe barazimi me gola. Kështu që çdo lloj barazimi domun lëvizë me 0-0 i lëvizë të Danimarkës, me çka kemi marrë vesh ato rregullore të tjera. Po duke patur parasysh golevrazhin. Po 0-0 domthonë ne duam barazim me gola. Fitoria nuk diskutohet. Megjithatë shanset janë të mëdha sepse edhe ke edhe neshe të tjera domthonë që i kemi këtu. Por me ecurinë që ka pas kombëtari mendoj që nuk është çudi domthonë të bëj edhe çudi më të mëdha. Po Berisha dhe Latifi janë gati për Debiazin? Ne kemi thënë që Debiazi këtë tre ka bërë, domthonjë që ka fut për 3-4 role ka fut lojtar shumë, domthonjë dhe pretendent të jashtëzakonshëm. Kështu që mendoj që këto duke qenë dhe lojtar tre do të jenë perspektivës, por që në këtë lloj neshësh që ne pretendojmë të marrim pikë, besoj se do të jenë mund të grumbullohen, por jo pjesë. Janë lojtar të cilët e kanë filluar aktivitetin prej 2 muajsh apo sepse po luajnë Dakor, po ekipi kombëtar domthonë ka gjëra të tjera domthonë. Themi që duam pikë, kështu që këto janë lojtar domthonë të ri që duam të ngrejnë nivelin e vet, por në momentin e caktuar domthonë që jemi ne që na duam pikët, them që për mërcishme është eksperienca. Dëlonë, si mendonë, është gati Berisha dhe Latifi për Debiazin, apo Debiazi këtë rallë do t'i lejtë të qetë dhe po duke i patur në vëmëndin e ti? Unë besoj që Debiazi ka në vëmëndin e ti, jo vetëm Berishën dhe Latifin, por edhe lojtarë të tjerë të Superligës, të cilët kanë zhvilluar kampionat mjaftë të mirë, janë transferuar në ekipet tjera. Berisha të paktën, sepse ka zhvilluar një sezon mjaftë mirë, jo vetëm në Kupat e Europës, por edhe sezoni i tij ka qenë mbështetës të sezon me Skënderbeun, besoj se është një lojtar mjaft i mirë, domethënë, dhe Debiazi patjetër që e ka në atë syrin e tij dhe besoj që mund të jetë në grumbullim, por nuk mund të them që Debiazi do bazohet tek ky lojtar apo tek ky lojtar, sepse në deklaratat e tij ai asnjëherë nuk ka thënë që unë bazojmë tek një lojtar. Forca jonë është forca e grupit dhe ne të gjithë jemi koshient për këtë që grupi është ai që bën diferencën te ne dhe ne prandaj kemi patur rezultate gjatë kësaj periudhe. Ka të ngjarë që Mavra të jetë mos të grumbullohet fare për shkak të atij dëmtimit të rënd që psoi në fund të kampionatit. Për këtë nuk jam akoma i sigurt, por di që Mavra do të jetë kondicioni i tij. Po, pra Mavra po vazhdon me fazën e rikuperimit dhe ngelet për tu parë, domethënë sepse ka akoma kohë nga ndeshja, domethënë. Kto afrimet bëhen 2 javë para, thirrën lojtarët dhe më pas saktohet kush do grumbullohet. Dhe gjatë kësaj fazës, pastaj bëhet dhe stërvitja disa ditë të cilët grumbullohen në Durrës dhe shikohet pastaj formacioni, por besoj që është ende erët për të folur për dëmtimin e Mavrait, pasi nuk ka ndonjë asgjë zyrtare që është rikuperuar, domethënë si është faza e tij. Thuhet që po ecën me ritme të mira, por akoma ka ngelur aty. Ne mendojmë se është shumë larg, por është thjesht vetëm 4 javë ndaj nga ndeshja e parë me Danimarkën. Po, është ndoshta na duket është edhe paradoksal, domosdoshmë sepse themi larg dhe afër. Por ka në sensin që ka akoma kohë për ta menduar për lojtarët që do të rriten, sepse nuk ka filluar akoma kampionati dhe gjithmonë trajneri është interesuar të marrë ato lojtarë që kanë kondicion të mirë fizik, që kanë gjendje, janë në gjendje të mirë që të luajnë, të japin 90 minuta, të jenë të qetë. Kjo është e rëndësishme, domosdoshmë. Edhe i lojtarët një pjesë e mirë domun kanë filluar stërvitjet me ekipe, por akoma është kjo faza që tham pak më sipër, që është faza përgatitore domun. Dhe kur të fillojnë kampionati në fund të gushtit atëherë pritet të penalizon ky fakt Shqipërinë, ndërkohë që në vendet nordike kampionatet kanë filluar prej pak kohësh dhe janë aktivitete sipër danezët ndërkohë. Por është në një farë mënyrë mund të themi penalizim sepse kanë kondicion më të mirë fizik, gjendja e tyre është goxha më e mirë sepse nga lojtarët tonë të kombëtares, por ka edhe lojtarët të cilët Debiazi ka në grumbullim, edhe ata kanë zhvilluar
fazë përgatitore, kanë zhvilluar ndeshje miqësore, do thotë që janë lojtarë profesionistë dhe dinë çfarë do thotë sidomos në ndeshje të nivelit të tillë që do ishte historike për Shqipërinë, domthonë gjithë janë të mobilizuar për të dhënë maksimumin në fushë, pavarësisht kondicionit të tyre fizik apo dëmtimit. E qartë Drilon, nëse s'keni diçka tjetër për të shtuar, ne jemi në minutat e fundit të emisionit. Zoti kujtim Stafuka, ju faleminderit që ishte me mua në studio. Drilon Xhepallari, faleminderit, është kolegu im i Telesportit. Ndërkohë të nderuar teleshikues, zhvilluam një bisedë me dy specialistë të futbollit, le të themi në thellë, pasi të dy e njohin njëri më mirë se tjetrin fushën e futbollit. Kemi diskutuar për Kuksin, për Europa Ligën, kemi diskutuar për Champions Ligën, për Skënderbeun, kemi diskutuar për çfarë po ndodh në kampin Dursak, po gjithashtu edhe në superiore në prag të këtij kampionati, por në pjesën e fundit të emisionit prekëm edhe pak kombëtarin aty ku vëmendja e të gjithë shqiptarëve është përqendruar tek ndeshja e parë me Danimarkën, e cila do të luhet në Kopenhagen pikërisht në datën 4 shtator të muajit të ardhshëm. Ndërkohë ju mirë të takofshim të ardhshme.